Emisioni Pressing sponsorizohet nga Shell. Mirëmbrëma. Shqipëria është në fazën më kritike, në javën më kritike të saj si shtet që nga viti 1997 ndoshta të dielën para mendohen që të mbahen zgjedhjet në cilët do të merr pjesë vetëm Partia Socialiste, opozita i bojkoton atë. Për diskutuar për këtë temë, për diskutuar për gjendjen në Shqipëri, kam të ftuar sonte në studio në Pressing Mesila Dodën, deputete shumë vjeçare e Partisë Demokratike, aktualisht është zyrtare e Partisë Demokratike për integrime Partia dhe Partia për drejtësi, integrim dhe unitet. Faleminderit shumë për ndihmën. Zoti Buxhela. Mirë, po në Kosovë njihesh edhe si ish deputete e Partisë Demokratike, e posaçërisht edhe në debatin e fundit që kishin opinion. Faleminderit që pranuat më ardhmë në Pressing. Faleminderit dhe ju. Sot mbaj dhe pozicionin e sekretarës përgjithshme të Partisë për drejtësi, integrim dhe unitet, një parti që pjesë e opozitës. Është absolutisht pjesë shumë vitale e opozitës dhe njëkohësisht një parti e cila fokusin e saj kryesor ka çështjen kombëtare, veçanërisht çështjen çame. Sot në fakt jemi të ftuar edhe për marshin që do bëhet për çamërinë, e cila organizohet në qendër Prishtinës, shoqata Çamëria Kosovë. Një degë e shoqatës Çamëria është shoqata Çamëria Kosovë, e cila... Po shumë interesant që është ja qame me sila në Kosovë, edhe ne si fmi, edhe në shkollë, e kam një përshtypje që ma shumë ka qenë e aktualizume në Kosovë një kohë gjatë, edhe nga emrat, ka shumë emrat Çamëria në Kosovë. Keni shumë të drejtë në fakt, sepse në Shqipëri është ndjekur një politikë mjaft diskriminuese, sidomos vitet e fundit të komunizmit, ndërsa Çamëria dhe Kosova janë si fate binjak tragjik. Por gjëja e mirë është që ju patët një happy end më të shpejt se sa çështja çame, dhe për faktin që nuk ishte shpopulluar mbas luftës dytë botërore, siç e pati fatin Çamëria, e cila psoi genocidin në vitin 44 të dytin, sepse isha e saj mbas 1913-s, por ishin në të dyja krahina të cilat u sakrifikuan për të bërë atë Shqipërinë sotme që është shteti jam. Dhe ne kemi një detyrim të përjetshëm, shqiptarët e Shqipërisë, që të mundet të punojnë gjatë gjithë kohës për Kosovën, për Çamërinë, por edhe për Ilirinë. Për Çamërinë, pra, çfarë ka ndodhur saktësisht në vitin 1944, sepse politika zyrtare greke thotë që kanë qenë nazistë, kanë qenë pronazistë. Do mundohem të bëj një parakalim të shpejtë të çështjes çame. Në fakt kjo filloi qysh në vitin 1913 kur u vendos aneksimi dhe kalimi i Çamërisë në Greqinë, patronatet e Greqisë. Dhe qysh atëherë filloi shpopullimi asaj zone. Në fakt u tentua dhe një pjesë e popullsisë u mundua që të shkëmbeshin me dhe të çoheshin në Turqi aso kohë dhe të merrshin dhe të merrnin fill pas luftës së dytë botërore. Pra ka nisur qysh në momentin e parë kur u mblodhën të gjithë. Pra kur kanë shkuar në Turqi dhe nga Kosova, shumë që kanë ndodhur ajo marrëveshje të famshme. Kur u mblodhën hapi i parë ishte që u mblodhën të gjithë krerët e Çamërisë, 72 krerët e Çamërisë dhe bën atë që quhet masakra e Selanit dhe u thirrën gjëja për një bisedim me qeverinë greke dhe në vitin 1913 po flas akoma. Kjo hera po. Dhe u thirrën dhe u vran të gjithë krerët e Çamërisë. Fill pas kësaj u kërkua që të bëhej reforma, ashtu quhet reforma dhe i morën tokat të gjithë atyre që i zotronin dhe i dhanë nga një copë letër, derisa kulmoi me valën e lëvizjes së popullsit. Mundohem që ta parakaloj shumë shpejt atë, megjithëse është një histori tragjike dhe në fakt është histori e mbushur me drama të mëdha, ndërsa e fundit ishte në vitin 1944 ku quhet një popullsi në blok kolaboracioniste bashkëpunëtore e nazizmit, ndërkohë që nuk ka asnjë dokument që të mund tregojë një bashkëpunim të popullsisë çame me pushtusit, por ndërkohë edhe nëse do kishte pasur elemente të tillë, atëherë mund të merreshin masa ndaj këtyre, jo ndaj popullatës. Pak ka shumë citata njëjtë edhe me Kosovën, me Sila, absolutisht po. Në vitin 1945 kanë ndodhur masakra e njëjta politikë diskriminuese. Dhe për fat keq, berata ajo që unë vëre është pafuqia e shtetit shqiptar, por edhe tendenca për të shitur çdo pjesë të kombit vetëm për të mbajtur pushtetin një klik e caktuar në Tiranë. Kjo smundja e përhershme e pushtetit që për pushtet shesin shtetin dhe shesin kombin në këtë rast, ka qenë një smundje e gjatë e politikës Tiranës, e cila dikur do duhet marrë fund, sepse ne siç po shkojmë, ne do shkojmë akoma më keq, do zvoglohemi akoma më shumë. Sot ti e din që janë 500.000 shqiptarë të hikur nga Shqipëria, por besoj që e njëjta braktisje po ndodhet nga Kosova. Dhe kjo është sepse njerëzit nuk kanë më shpresë. Nëse do vazhdojmë të rrudhemi, ne nuk do konsiderohemi kurrë një treg atraktiv, ne nuk do i kemi kurrë fuqi ekonomike, nuk mos flasim për fuqi njerëzore.
Thënë këtë, besoj që paralelja është shumë e qartë e çamërisë me Kosovën. Fati madh është që Kosova rezistoi dhe erdhi dita e jashtëzakonshme që të kemi një shtet të Kosovës, të cilin do duhet ta mbrojmë me çdo kusht, do duhet ta ndihmojmë me çdo kusht. Një pyetje për çamëri, a ka shqiptarë matutje atje? Unë herë në fundit kur isha ndeti vitin e kaluar, pra kishte kriptër shqiptar, pra ishin pak a shumë të e fshehnin identitetin, mirë po flisnin. Tani kanë filluar të flasin gjuhën, pra kur shkojnë në pjesa por, pjesa turist, po, deri në Prevez, është deri në Prevez. Në fakt është një popullsi që është vetëm, në fakt është një sipërfaqe territoriale që është vetëm 5% më e vogël se sa Kosova, mos kujtoni se çamëri janë disa fshatra, është një krahinë tërë si Kosova. Dhe shpërngulja me forcë ndodhi tek shqiptarët musliman të kohës, një pjesë e shqiptarëve ortodoksë u munduan dhe u kamufluan u quajtën si grek, përgjithsisht kanë tentuar që mos të flasin gjuhën, por një nga detyrat në fakt e shtetit shqiptar është që ashtu siç ato kërkojnë të drejtën e minoritetit për minoritarët grekë në Shqipëri, ne do duhet të kërkojmë të drejtat e minoritetit shqiptar atje. Ata nuk kanë drejta, jo, jo, është akoma më e rëndë se kaq zoti Buzhala, sepse Greqia është i vetmi shtet në Europë që nuk njeh pakicë kombëtare, thotë jemi shtet etnikisht i pastër. Dhe është i vetmi shtet dhe këtu duhet të kujtoj fjalët e Vaclav Havel që një shtet etnikisht i pastër është më keq se një shtet komunist. Është sepse është diskriminim në thelb, është racist dhe në Europën e sot me ditë 2020 një shprehje e tillë besoj unë që është një është shpreha më e qartë e mbylljes e mbylljes mendjes nga ata që drejtojnë. Pra nuk ka shkollim atje, nuk kanë drejta elementare. A nuk kanë asnjë nga ato. Pse qeveria shqiptare s'ka arritur me bën në 3 dekada. Kemi kërkuar shumë herë që të kishte reciprocitet. Në të vërtetë nuk e kanë treguar kur reciprocitetin. Ne kur shkojmë tabela në gjuhën greke, as i krahasohet shumë absolutisht po, jo vetëm ajo, po u bë varrezat e ushtarëve grek që në fund fundit ishin futur si pushtues. Ato morën ligjin e minoriteteve në cilat Shqipëria ka më shumë minoritete se sa Kosova, ne jemi me 9 minoritete dhe ne domethënë të pritet se sa shumë do dalin të tjerë. Dhe ajo që ishte një nga gjërat më të rënda ishte marrëveshja e toponimeve sot për rreth 800 pleqë të burra dhe gratë moshuar që kanë lindur në çamëri. Është problemi sepse nuk mund të shkruajnë dot më vendin se ku ka lindur. Pra, filat, duhet shkruajnë filates dhe nuk mund ta shkruajnë dot më çamëria. Pra, ka një problem të tërë sepse do duhet që të bëjnë dokument, por nuk dinë më se si ti bëjnë. Pra, duhet hapin në gjyqet dhe nuk dinë se ku ti hapin, ti hapin këtu apo ti hapin në Athinë nuk mund ti hapin dot. Dhe kanë ngelur pezull, ndërkohë që nuk mundet shkojnë as të vizitojnë shtëpitë e tyre që kanë patur, dhe nuk mundet as të shkojnë të lëvizin. Këtë ka bërë qeveria shqiptare dhe ndjej që ka një mungesë të mërshme të reciprocitetit dhe ka një hapësirë shumë madhe me disa saj që thot dhe asaj që bënë. Kur kemi dëgjuar Edi Ramën që fliste për çamërinë, dukeshte më çam se çamët, dhe thoshte që është çështje që na përket gjithëve. Të gjitha hapat që ka bërë në të vërtetë kanë qenë hapa thellësisht problematik për popullsinë çame dhe që kanë sjell pasoja shumë të rënda, ashtu siç është e njëjta politikë është ndjekur edhe për Kosovën. Këto patriotë mdhenj që dalin me flamurin kuqezi që e përdorin thjesht për ngjyrë, kur shkojnë në fshatrat grek, dalin me flamurin grek dhe e heqin flamurin shqiptar se nuk ekzistojnë. I heqin në flamurin shqiptar, pra nuk aty nuk guxojnë që të ngrenin flamurin shqiptar. Ndërsa ajo që ndodhi me Kosovën, që ka të njëjtën paralele, është unë sapo erdhi jam that a u lodhët dhe thash që unë kaloj në për rrugën e kombit, duhet paguaj taksën e rrugës kombit me një rraf të mërshme që ndoshta gjen më pak rraf malzi se sa në Kosovë, ndërkohë që unë kur vin në Kosovë vin vendin tim po i soi siç jam Tiranë, unë ndjej që është ky është vendi jon. Ky është vendi të gjithëve ne. Pra ne jemi një komp, ne jemi një palë njerëz, nuk jemi dy. Vazhdimi këtimi barierave artificiale është politika më dramatike që po ndjek qeveria e Tiranës në këtë rast, nuk po ndjek e Prishtinës. Lexova para pak ditësh pikërisht deklaratën e qeverisë Kosovës, që thoshte do shikojmë përbërjen e taksës diskriminuese edhe me Shqipërinë. Dhe në fakt është i vetmi vend mbas Serbisë që ka krijuar barierë artificiale. Mos flasim për taksën e rrugës kombit, e cila ajo është një atentat për marrëdhëniet ekonomike midis Shqipërisë dhe Kosovës, ne duhet kemi mundësi sa më shumë t'i lirojmë, sa më shumë t'i heqim, ndërkohë që vazhdojmë të rrisim barriera doganore dhe këto patriotët që na flisnin për president të përbashkët kanë dalu patate në kufi.
Pra ne kemi akoma e kemi bashkëpunimin në faza foshnjërore me njëri tjetrin, ndërkohë që ne jemi një, ne do duhet kishim një kuadër ligjor. Nuk kemi arsye pse të bëjmë dy paligje. I kemi, hajde i implementojmë njësoj, ne do duhet kishim një program arsimor. Mos harro, një shqiptar i Tiranës dhe një shqiptar i Prishtinës vazhdojnë të ndjehen larg sepse kanë kryer gjatë gjithë jetës shkollime të ndryshme dhe sistemi arsimor nuk po parafrohet. Vetëm abetarja njësuar është shumë pak. Pra ne do të bëjmë gjëra reale, jo të flasim shumë, po të bëjmë shumë. Është pa drejt tashë mësova gjatë vikendeve, gjatë verës, maj, qershor, korrigusht, edhe shtator, numri vetura për vikend që kalojnë në Shqipëri është dikun 50.000 vetura, brenda një vikendi kalojnë anej, pra me futë edhe një barjerë, një toks prej 10 eurove, pra kur e logaritë gjithë këtë fluks, pra i vetëmi turizm që zhvillohet në Shqipëri, në masa, ka që në dhaja, është nga Kosova, dhe ato pe penalizën, sepse ajo toks është kundër Kosovës, nuk është kundër turistave tjerë, pra nuk është që dikush tjetër kalon. Absolutisht po, absolutisht po. Nuk ka barrierë më diskriminuese dhe më të shëmtuar se sa kjo që është bërë. Ndërkohë që është një taksë e cila ju nuk e dini, po për shembull ne për mirëmbajtjen e rrugëve ne paguajmë një taksë vjetore. Kjo nuk mund thonë kemi për mirëmbajtje rrugëve, sepse ne e kemi, prandaj kemi karburantin më shtentin në Europë sepse paguajmë dhe taksën. Pra ne realisht i paguajmë nga 4-5 herë rrugët dhe ndërkohë ka këtë tendencën që përveç kësaj thanë që do bëhet edhe rruga Tiranë-Durrës me pagesë, deri nga Tirana-Elbasan me pagesë. Ndërkohë që i kemi paguar disa herë, leqë kjo është një rrugë që nuk po e paguan në fakt qeveria Rama sepse ka paguar Berisha, ata i thoshte që skaloi edhe rruga Kombit. Tani vuri Trahun edhe i mori paratë shqiptarëve dhe shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Kosovës. Pra ka një politikë të mbrapsht atë që vërej unë me trishtim. Flitet shumë dhe bëhet shumë pak. Dhe kjo është mënyra se si ne të largohemi për gjithmonë nga njëri tjetri, që ndërkohë në qoftë se ne largohemi, ne nuk kemi asnjë shans të mbijetojmë rajonin tonë. Po të shikojmë popullatat, të gjithë që kemi fqinje janë 7 milion, 9 milion, jemi në këto kushte përveç Malit Zi që është më i vogël se ne. Ne në këto kushte, në qoftë nuk jemi të parafruar në sensin e një tregu ekonomik, ashtu si që është modeli Beneluxit për shëmbu, ne do e kemi të pa mundur të jemi një treg atraktiv, sepse puqi ekonomike nuk kemi, të pak të kemi një fuqi njerëzore. Puqit njerëzore lindin kur janë në dikur edhe 6-7 milionë, neve të gjithë bashkë po të bëhemi, do ishe shumë e vështirë në këto kushti që ta rinim këto shifrat. Dhe nuk po flasë për njësi politike, po flasë për njësi ekonomike, se e kuptoj që politikisht jemi shumë mirë edhe kështu si që jemi të organizuar në dy shtete, po hajde i bëjmë kufit pa vjetë. Ne teknikisht jemi ma pak të integrum sa kemi qenë para 10 viteve ta zonë. Absolutisht keni shumë drejtë. Do me thënë, është vepruar gjdo vit që ne të largohemi nga njëri tjetëri. Ndërkohë që nuk kemi asë një arsye. Kemi raporte private me liderve, pra raporte private darka dhe drejka, sepse të njëri tjetëri shkojnë shumë shpesh, takohën e takime jashtësive të opinionit publik. Berat, do të regoj një gjë kretë personale. Sa po bëra deputete e Partisë Demokratike, viti 2009, do të këtë qenë bre viti 2011, apo ditë shka e tilë, që propozova për herë të parë dhe thash, ta bëjmë lekun një monedhë kombëtare në Kosovë, digital monedhë dytë kuptohet, monedhë rezervë, po të paktën ta bëjmë pse ishte ideja. Sepse njerëzit e thjeshtë që janë poshtë, do kishin shumë më tepër afrimitet duke patur mundësi që të kenë njëjtat ekonomike të përbashkëta. Pra shqiptarët, jo presidentët, as kryeministrat që hanë darkë bashkë, po njerëzit e thjeshtë do fillonin që të ndiheshin më të lidhur ekonomikisht. Pati një val të të mersh me sulmesh si nga Shqipëria dhe nga Kosova që nuk e pranonin këtë dhe i duke që sikur ishte një nga ato tabut që nuk duhet prekeshin e ndërkohë, marrëdhëniet ekonomike tona duhet forcoheshin çdo ditë. Dhe këto janë nga ato hapa të cilët ne mund t'i bënim pa u ndier, pa shkuar ndesh absolutisht me projektet e Bashkimit Evropian, por ndërkohë do na ndihmonte që të riteshin ekonomikisht dhe të ndiheshin më afër njëri tjetrit. Atë që vazhdoj të them, unë e kuptoj që unë dhe ju kemi bërë shkollime të ndryshme, jemi rritur në kohë të ndryshme etj etj, por problemi është që edhe fëmijët tanë po ndihen po kaq larg sa çemi ne, me sisteme arsimore krejtësisht ndryshe, me e vetmja gjë që ne kemi arritur të integrojmë njëri tjetrin ka qenë kultura, muzika dhe sepse ato kanë bashkëpunuar më shumë dhe me sa duket muzika e ka te kaluar këtë barrierën. Dhe ato janë më të integruar për të shikosh me njëra tjetrën. Si më thënë, inputi i Kosovës në muzikë në Shqipëri ka fillu gradualisht me dominu. Dërsa në politikë nuk flasim, se besoj se kontributi juaj në politikën shqiptare nuk është për të përmendur. A jeni të kënaqur me prurin që i kemi realizuar? Sigurisht. Në Shqipëri. Nuk besoj se ishin zgjedhjet e duhura. Pse u bajë? Pse zoti Roma pati shumë rëndësi më pas nga Kosova, në anën tjetër pra e përmendë edhe ju, pra toksa, pengesa tjera. Mendoj që vazhdon të shesi propagandë dhe tenton të bëjë ekstravaganca për të reguar se Kosova ka emra të shkëlqyer nëse do ishte çështja për të qenë pjesë qeverisë Kosovës.
pjesë qeverisë Shqipërisë. Ashtu si Shqipëria ka emra shumë të mirë që do ishin pjesë e kabineteve dhe nuk do kishte asnjë problem te kjo. Problemi është cilësia nuk mund të marrësh dot njerëz të cilët ndoshta sot nuk ja dim as emrin disave prej tyre, vetëm e vetëm për treguar që un bëj këtë ndryshimin e madh. Kjo duket pak më sikur në vitet e 90-ta me Hajdin Sejdin dhe me disa prurje që kemi. Absolutisht. E kisha harruar këtë, po. Pafamshme, jashtëzakonisht. Besoj unë që njerëzit nuk mund t'i ngrej dot në karrierë një njoftje e caktuar në një moment caktuar, po puna që bën gjatë gjithë jetës. Dhe fakti është që në veprimin e tyre të përditshme nuk po kursehem që të them nuk po shkëlqejnë, por janë bërë tashmë, janë bërë shumë herë, qarkullojnë si meme në sociale. U tha që janë të sjellur nga Baton Haxhiu, një gazetar i Kosovës në qeverinë Roma. A mendoni që kjo është e vërtetë dhe pse ekziston një pikëpyetje? Mendoj unë që as Batoni vetë nuk është se ka përgënjeshtruar këtë fakt, jo, edhe kur e kanë pyetur. Si është në rolin e Batonit në Shqipëri, po pse është i fuqishëm Tiranë, zot Tiranë? Shiko, unë mendoj që kjo është shprehje e një lloji mentaliteti feudalist. Se çfarë lidhje ka se e sjell Batoni apo e sjell dikush tjetër? Jo, më zotri, nuk mund të funksionojë dot politika me bajraqe. Nuk mund të funksionojë dot politika thjesht me njoftje personale dhe me dreka dhe darka. Do duhet funksionojë me bazën e meritës, sepse politikanët rriten, politikanët nuk i rrit dot në pemberat. Politikanët bëhen çdo ditë dhe bëhen me sakrifica, me munde, me zhgënjime, me gabime, bien dy shkallë, ngrihen prap. Ajo që po ndos sot në qeverinë e Shqipërisë është që ti nuk i din as emrat shumë herë ca njerëzve. Janë krejtësisht anonim. Ti duhet rish të mendohesh përpara se si e kanë emrin që ti gjejm, ndërkohë që i shohim sot ministra, pra e kanë më pak se zero aktivitetin e tyre publik. Dhe kjo ishte mënyra e vetme që përfundimisht të jepeshte mesazhi që kjo është një qeveri thjesht e Dramës dhe Partia Socialiste është e përjashtuar nga kjo qeveri. Dhe fakti është që sot socialistët janë opozit pothuajse si gjithë pjesa tjetër e politikës. Është thjesht një bandë e rilindjes, të cilët mund vjen shumë keq që e kanë marrë emrin e kanë huazuar nga një periudhë jashtëzakonshme e Shqipërisë që është rilindja kombëtare, por a mënyra se si po veprojnë është thjesht me një babëzi të tmerrshme për të marrë lek me PPP të famshë, partneritetin publik privat për të marrë lek ku të mundin dhe si të mundin. Për mes skandaleve të jashtëzakonshme, se ishen ato që u zbuluan dhe së fundi, përgjimet që tregojnë një marrëdhënie shumë të ngushtë të pushtetit të sotëm me krimin dhe me trafiqet e ndryshme në vend, intimidimin e votuesve dhe mënyrën se si shkatërrohet një proces zgjedhor, ndaj besoj unë që më së fundi mund të themi që është një qeveri që nuk di se përfaqëson më, përveç bandës rilindjes nuk di më sepse nuk besoj se ka ngelur një socialist që përfaqësojnë më. Si s'dihet me rënë ndoshta në Partinë e Punës, pra si parti tranzitore, kishte kaluar mirë, po gjatë vitit 90 apo edhe më vonë, ishte një parti në thelb demokratike në kuptimin e tranzicioneve të brendshme, pra kishte garë brenda partijake. Si është mundë Rama, një politikan shpeshheri nënçmuar nga pjesa tjetër e opozitës, shpeshheri tallur nga gazetarët, me gjithatë u treguaj jashtëzakonisht i shkaft për me ngul fat një parti jashtëmadhe dhe është suksesshme si Partia Socialiste. Nuk jam vlen tani të marrim dhe të bëjmë një profil psikologjik të Edi Ramës lidhur me këtë çështje, por duhet vërej pikërisht atë që thatë ju. Pra Partia Socialiste bëri një ecje të vetën, sepse kishte një trashëgimi jo të mirë, kishte një trashëgimi të tmerrshme, kishte trashëgimia e Partisë Punës të dikurshme, ndërkohë që me fatos në anën pati mundësi që të cilte një lloj fryme të rëndë, të cilte frymën e garës të paktën brenda partisë. Ajo që vëri tani së fundmi është që praktikisht gjithë ish fëmijët e bllokmenëve të dikurshëm, fëmijët e eksponentëve të lartë të Partisë Komuniste, sot janë rifutur brenda kësaj dhe janë eksponentë të lartë të rilindjes. E pamundur që mos i gjesh dot që të kenë një lidhje apo një tjetër me eksponentët e lartë të ish Partisë Komuniste dikurshme. Ndoshta është edhe çështja dënoje dhe çështja që i përket asaj lloj shtrese shoqërore, por sipas mendimit tim, Partia Socialiste ka patur një tendencë për të sjellë gjëra, për të bërë, më tharrojm, e mori mbas 97-s, u tentoi të vende shtetin përsëri, pra bashkë me demokratët, me të gjithë tmerrat dhe jo tmerrat e tyre, sepse të gjithë mund të kemi pasur probleme, por ndërkohë ka qeverisur në atë vend dhe nuk ka qenë ndonjëherë kjo gjendje që është sot. Siç e thatë dhe ju në editorialin sapo hapët emisionin, shteti shqiptar sot ndodhet në një nga pozitat më delikate të mundshme. Askush nuk ka guxuar ndonjëherë të mendojë që do shkonte në zgjedhje i vetëm, sepse zgjedhje i vetëm nuk ka. Mund të ketë votim
votim plebiscitar ose pos, ose mund ta bëjmë me emrim, se nuk kam asnjë kuptim. Ato janë votime, nuk janë zgjedhje, por zgjedhje kur zgjedh diçka pra. Nuk ka asnjë kuptim pse të bësh votime në këtë rast. Unë komandoj, emëroj, me ashtu dhe nuk harxhon edhe nervat e njerëzve. A do të mbahen dielën zgjedhjet? Zgjedhjet nuk të mbahen dot dielën. Nuk do të mbahen për opozitën apo nuk do të mbahen fare, sepse zgjedhjet nuk do të mbahen në dielën bëra. Pra ju jeni e bindur me sila që opozita do të ketë kapacitet ose pjesa e qytetarëve që unë mendoj që jo vetëm opozita, po të gjithë qytetarët shqiptar e kanë shumë të freskët akoma terrorin komunist të viteve 90. Nuk mund t'i tolerojmë vetes një gabim historik përsëri. Shkuarja me një forcë politike është të pranojmë përfundimisht dhunën dhe despotizmin përsëri në kurrizin tonë. Nuk e kemi dot luksin që t'i falim gjysmë shekulli histori prap të shmëndurisë së një personi vetëm apo të shumë personave që rrethojmë. Si bëhet ndolja e zgjedhjeve? Pra, opozita nuk është qesh në pozitë favorshme nga bashkia ndërkombëtare, e cila jep mesazhe të ndryshme prej shteteve të ndryshme. Një pjesë e CDU-s, partinë pushtet në Gjermani, po sasërisht grupi parlamentar i kësaj partie duket sigurisht përkroh opozitën. Mirë po, një pjesë e departamentit të shtetit, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë duket që janë me Edi Ramën në idenë e tyre për mishtuzjet përpara. Pra, çka do të ndodhë dielën konkretisht? Hapen kutitë e votimit. Shiko, mendoj tani se çfarë do ndodhi, besoj që do të kemi durim se janë dhe dy ditë tjera, kështu që do ta shohim. Por atë që dua të them është to, ndoshta një pjesë ndërkombëtarëve mund tentojë që në emër të stabilitetit sakrifikojë demokracinë brenda Shqipërisë. Ne nuk e kemi këtë luks. Shumë nga ndërkombëtarët e kanë sakrifikuar Shqipërinë në 45-ën. Po ju them vetëm një gjë. Musineko Kalari, një nga disidentët më të shquara të Shqipërisë, i shkruajti i letër kombeve, i shkruajti i letër duket po, duket se ambasadës franceze ose shteteve, nuk e di se kujt, nuk që mos të jemi pasakt. Po i shkruajti i letër ndërkombëtarëve ku i tregonte gjithë problemet që kishin pasur votimet në Shqipëri. Në zgjedhjet e para pas luftës së dytë botërore. Në zgjedhjet e para pas luftës së dytë botërore. Dhe ato këtë letër ja dërguan në Enver Hoxhës. Pra letra që unë si në diskrecion erë këtu dhe pastaj dihet çfarë. Po, dhe ajo pastaj kaloi gjithë jetën në ferr. Po. Pra, kështu që kjo është në një farë mënyrë historia politike. Unë vetëm e kam pa qartë, pra gazetarët në Shqipëri, gazetarët që konsiderojnë vetë, që po konsiderojnë nga opinioni që janë pavarur, i shohin dy mundësi. E para që opozita më qëndron në shtëpi, edhe mi kompromitu procesin zgjedhur duke lënë që zgjedhjet turnout pra daljen zgjedhjet jetë ulët. Shiko, e para njëherë që nuk do ketë njëri të opozitës që do që do votojë, kjo nuk diskutohet fare. Pra, është janë dy forma të kompromitimit, një duke mos dalë fare, duke lënë që zgjedhjet janë 20-25%. Jo, nuk kjo pjesa që trim në shtëpi nuk është mënyra e duhur jo me këtë qeveri, jo me këtë kryeministër. Do duhet që të jemi në veprim, Beran, do duhet të jemi fort në veprim. Po, besoni që, sepse deklaratat e fundit të Bashës, ndoshta edhe zonjës Kryemadhi, nuk duken më aq radikale sa kanë qenë, pra janë duke i kushtuar shumë rëndësi rujtjes paqes, pra mënyra se si thrasin protesta, mënyra se si deklarohen, ja kanë më shumë preokupimin që të mos ketë dhunë sesa të ketë masovitet. Shikoj, Beran, detyra e një eksponenti politik është të menaxhojë zemrimin e turmës, edhe është normale që mund të kërkojë këtë nga njerëzit. Pastaj është çështja se sa turma mund të dëgjojë një thirrje apo një tjetër nga dikush, ëh. Nuk besoj se do të ketë një lider politik që dalë dhe thotë të kapim armët edhe të vazhdojmë përveç në një çmendurie. Dhe besoj unë që këtë kanë bërë eksponentët politik përgjithsisht në Shqipëri. Por zemrimi i popullit është një gjë e cila nuk varet vetëm thjesht prej tyre. Po ju mendoni se mbrin një moment që gjithçka tejkalohet, kur tejkalon në masën, kur ti vazhdon të thua që unë do të shkoj çmendurisë time deri në fund. A dini se ka një fakt shumë interesant. E kam marrë para pak ditësh dhe kam mbetur e shokuar vërtet. Ramiz Alia, presidenti i fundit komunist, kur ka miratuar pluralizmin në Shqipëri, e ka miratuar në kundërshim me kushtetutën e kohës, e cila nuk lejonte parti tjetër përveç Partisë Punës. Ishte roli i hegemonist në atë kohë i Partisë Punës. Dhe shkeli kushtetutën dhe miratoi pluralizmin. Kurse ky po mbyt pluralizmin, jo në emër të kushtetutës, po në emër të një date që ai thotë ka me kohë zgjedhore. E cila është zhdekretuar në presidentin ndërkohë. Dhe ky person i cili sot aksidentalisht është kryeministër, sepse them aksidentalisht sepse askush s'kishte menduar që mund të bashkëpunohet në këtë lloj farfeje me bandat në të gjithë territorin e vendit, sot po na bën që të ridimensionojmë Ramiz Alin, na duket Ramiz Alia demokrat dhe të kuptojmë se çfarë mostre ka ardhur sot dhe se deri ku mund ta çojë vendin marrëzia e njeriu vetëm që të tentojë të fusi njerëzit në vllavrasje. Neve nuk e kemi këtë komoditet. Demokratët nuk vrasin.
do dalin normalisht dhe kur flasë demokratët flasë për gjithë kampin opozitar, po? Do dalin dhe do pengojnë me çdo metod, ka shumë metodat mos bindje civile dhe të pengimit. Pra ju besoni që do të ketë rezistencë nga kampi opozitar të kutit të votimit? Unë mendoj që kjo është detyrë. Kjo është detyrë parsore e çdo individi që jeton në Shqipëri. Pra përpara lirisë nuk mund zgjedhim dot qetësinë tonë. Kjo është mesazhi që do japim. Ose do ulim kokën dhe do mbetemi sklever, ose do duhet që të rezistojmë fort përpara një akti monstruos që na kthen në kohën e një partie të vetme dhe në kohën e një njeriu të vetëm. Shqiptarët e kanë vuajtur mjaft, nuk kemi më luks për eksperimente të tilla. Qytetarët e Kosovë po përcjellin, por nuk është që ndoshta deri në detaj e din problemin çfarë ndodh në Shqipëri. Po ku ka filluar? Pse opozita është barikaduar? Pse i ka djeg mandatet? Okej, atëherë faleminderit që ma rikujtoni sepse shumë herë ne përfshihemi brenda krizës dhe harrojmë zanafillën tek e fundit. Ajo që ndodhi në fakt është ishte dalja e përgjimeve të para, të cilët tregonin mënyrën se si kishin funksionuar bashkëpunimi i pushtetit me bandën e Avdyleve. Por ndërkohë që flasim për këtë, banda e Avdyleve ishte një band e cila vepronte në rrethin e Durrësit, e cila ditë band, kuptimin klasik të fjalës. Më pas u arrestua sepse ishte përfshirë në trafiqe, vrasje etj etj kjo band. Avdyleve nën kupton është si fes, është familja Avdyle, janë disa. Është familja, po, janë disa eksponent, po. Dhe këto vepronin në territorin e Durrësit, të dilin me lidhje direkte me kryetarin e bashkisë Durrësit Van Gjushdakon. Okej. Ju kërkua kryeministrit aso kohe që ti hapte rrugë drejt si sepse ju e dini që tek ne prokurorët janë disa ushtarët, kryeministri në të moment nuk ekziston në prokuroria, dhe ai doli dhe mbrojti, ai sa doli dhe shpreha famshme që doli kryetari bashkisë Durrësit, Van Gjushdako, që i thonë shkurt Gjushi, dhe tha Gjushi, unë i kam durët akullore, tha. Ta shi, akulloria doli një të merri madhë, sepse doli i përfshirë brënda votime, intimidime votusish, në përgjimet e dyta, dolën se si kërcënonin njerëzit që do ishtin nga puna, dolën se si i blenin, dolën se ku do të qojshin parat për votat e blera, pra doli një proces i tër i denigruar, po ashtu si që ndodhe dhe me Dibrën, që ishin prap, ishin përgjimet e dyta. Rrasi skandalozi kryetarit Dibrës, i cili u dha dorëheqja, po. Absolutisht, dhe këto ishin përgjimet e tjera që ndodhi nga Gazeta Bild. Tani, këto ishin, le themi, pika e fundit që e derdhi gotën, sepse ndërkohë për para, që kishim? Kishim shkrirën e gjykatës kushtetuse, nuk kemi më gjykatë kushtetuse, nuk kemi më gjykatë lartë. Se s'ka gjykatë kushtetuese? Sepse u fut procesi vettingut dhe shkriu gjykatën kushtetuese dhe me kast e tërheqin zvarr sepse nuk duan të ketë gjykatë kushtetuese. Në Shqipëri janë bërë... Pra Shqipëria nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë supreme, nuk ka kuvend... Nuk ka kuvend... Ka vetëm qeveri. Dhe në këtë moment që flasim ne... Prokurori i cili do duhet që tishte, le temi, prokurori e drejt dhe pavarur, u zgjodh me 69 vota. Ndërkohë që në bazë të ligjit do duhet zgjidheshte me 35 në kuvend. Pra nuk është as shumica e thjesht. As shumica e thjesht. Pra, praktikisht një proces i tër i kapjes drejtësis. Raste flagrante që kalojnë vettingun e drejtësis, raste të cilat janë evidente që janë të përfshirë në akte abuzimi me detyrën, ndërkohë që e hanë disa të tjerë cilët kanë dënuar bandat, për shembull, kanë dënuar bandat më të rrezikshme, kanë dënuar kriminalet më të rrezikshme, pra dhe aty një proces me dy standarde e cilat të dëshpëron, sepse procesi vettingut ishte një proces shpresë për të gjithë shqiptarët. Ne pam si një mundësi që të rigjallërohej drejtësia. Ndërkohë që sot po kuptojmë, jo vetëm që sigjallërohej drejtësia, po e kapi të gjithën e mori dhe këtë për vete. Pra, një pushtet i të cilin sot e ka të gjithin, kur shqiptarët votojnë, jo bandat, kur votojnë shqiptarët, votojnë për një qeveri. Nuk votojnë që të marrësh edhe parlamentin, edhe qeverinë, edhe drejtësinë, edhe akademinë e shkencave dhe gjithë budalliqet e mundshme që mund të ketë një institucion e një vend, ka institucione pavarura, nuk mundet. Ai i ka kapur absolutisht çdo pjesë të pushtetit dhe po vazhdon në këtë rrugë. Pra, opozita është largu. Tani thotë do marr edhe 61 bashki, në fakt më kujtohet një kolegu im i cili tha batutën e famshme kur ishim për kujtimin e varrezave të Kloxhërit, që tha, ky tha nuk do marr 61 bashki, tha do marr 63.
Duket më shumë, më shumë bashkisët që janë. Si ishte ajo realizimi objektiva, vo realizuan objektiva, taja se dolin e përgjime që i thashte... A u realizuan, pa, pa. Keshit, ati zoti keshit. Pra opozita... Besoj se do ketë akoma dhe përgjime tjera, por letja lëmë kohës. Po, do ndalim edhe pak të përgjimet. Mirë, po opozita u largu nga i djegi mandatet, para se të dilnin përgjimet. Pra opozita... Jo, kishin dalë përgjimet e para. Jo këto të bildit. Kishin dalë ato të zërit Amerikës. Zërit Amerikës, po. Kishin dalë zërit Amerikës, ku pa qartë që ishte një pushtet i kontaminuar dhe pushtet i legjitim. Cilë trauma i qujti Kazan, pasta e zërit Amerikës. Po. Ju kërkua fillimisht Ramës që t'i hapte rrugë drejtësisë dhe që t'a qonte edhe Van Gjushdakon bashkë me bandën Avdyleve, pra të kishë mundësi që t'kishte një proces normal gjysor. Kryeministri Toli tha s'ka asnjë lidhje, tha pse duhet ketë probleme, tha Van Gjushdako, sepse ishin bashkë të lidhur dhe ishte bashkë e gjithë fia e bashkëpunimit me kryetarin e bashkisë, kryetarin e Partisë Socialiste, kryeministrin e sotëm dhe të gjithë tjerë të cilët mërshin urdhrat dhe komandat. Dhe pra, opozita i njëgi mandatit pasi që të zëri Amerikës doli me përgjime. Absolutisht. Edhe, absolutisht. Si më thonë, u po që është cenu demokracia duke është ndërhyrë në zinë. Është cënuar vota e lirë, u cënua legitimiteti i një qeverie, i një qeverie dhe parlamentit të zjedhur. Tani, po të them vetëm këtë që në përgjimet e fundit doli që po kjo band kishte futur emrin e deputetit dhe ai sot është deputet në parlamentin e Shqipërisë. Banda Avdyleve. Emër, Banda Avdyleve. E ka të futur deputet. Po. Dhe ai është sot deputet aty brenda. Pra kupton se në çfarë pikë kemi mbritur? Kemi mbritur në pikën që legitimiteti nuk ekziston më as formalisht. Çka janë përfshirë Avdylajt? Me çka me cila ka qenë veprimtaria atyre? Le të themi që nuk ishin veprimtari nga këto normalet tonat, pra mund të kishin në i biznes, por ishin të përfshirë me dhe gjitha ato që ishin përfshirë brenda trafiqet dhe vepra tjera penale. Pastaj opozita i djegi mandatet edhe zgjedhjet u caktuan nga prezidenti Meta, i cili tash i ka zhdekretu sot mora vesh që e ka caktuar një datë tjetër, pra tetorin e ka caktuar si datën e zgjedhjeve tashme. Presidenti është në tagrin e tij që të vendosë datën e zgjedhjeve dhe të heqë datën e zgjedhjeve sepse është një dekret i tij. Është edhe pse kushtetuta është e paqartë në këtë drejtim, pra nuk ka ndonjë precedent ku presidenti ka ndryshuar datën e zgjedhjeve. Jo, ka disa precedente tillë zoti Huzhala. Tani ky zotria që sot bërtet për datën e zgjedhjeve, ky e ka shtyr votimin e tij si kryetari i Bashkisë Tiranës 5 muaj, sepse thoshte këto certifikatat nuk më bindin, certifikatat e lindjes njerëzve. Po ky ishte vet. Do shtyp 5 muaj votimi atëherë që ky të bindej që të ishin 2007. 2007. Që të kishte të gjithë garancitë për një proces zgjedhor normal. Tani, siç janë kushtet në Shqipëri, në këto kushte është thuajse e pamundur të futesh dhe të bësh një fushatë elektorale normale. Sepse acarimi dhe ndarja e shoqërisë shqiptare është në limitet të pabesueshme sot. Po pra, po cili është... Ndaj këthimi dhe quarja në një datë tjetër, si që është data e tetorit, 13 tetorit, besoj unë që është gjëja më logjike e njëri i cili është i përgjeshëm për fatet e vëndit dhe kupton që pluralizmi, bashkëmunitetin kombëtar, janë dy gjërat më të rëndësishme dhe detyrat më të rëndësishme që duhet ketë presidenti Republikës. Po është e pamundshme me ndryshu diçka deri në tetor. Pra, çka ndryshon qershori me tetor nëse nuk ka zgjedhje përgjithshme? Është pak nonsens me pretendu në zgjedhje lokale pa pas zgjedhje përgjithshme. Absolutisht po. Absolutisht që duhet që t'i hapet rrugë ndryshimit jo për 13 tetorin, po edhe për çfarëdo datë tjetër, nëse kryeministri nuk i hap rrugë normalizimit të vendit, atëherë është e pamundur që të ketë procese normale. Në datë lokale, në datë çfarëdo lloj gjëje tjetër, nëse nuk ikën ai i cili ka qenë garant i bandave për të vjedhur votat, atëre, ai, do me thënë, është kriguar një rjetë i cili ngjason me një rjetë inxhinjerik të vjedhjes votës. Shkuarja në shtëpi e njeriut, ose intimidimi, ose kërcënimi, ose ajo shikimi i kujt për cilin ke votuar, pra heqja e fshehtësisë votës, pagesa me lekë për çdo shtëpi dhe pastaj thotë unë të dhash lekët, thotë në një nga ato përgjimet, por ti s'ma ke dhënë votën, ai thoshte jo, por ta kam dhënë votën, unë kam. Ti tash po flasim për përgjimet e fundit ose. Jo, po flas për përgjimet e para akoma, unë këto të fundit janë më të zeza akoma se kaq. Çfarë përgjimet e fundit me cila?
Besojnë që përgjimet e fundit nxorën një bashkëpunim shumë të madh të gjithë krerëve të lartë policisë shtetit, sa ajo është e më rënda. Roma, e paditi gazetarë në gazetës Bild. Besoj unë që do ketë përgjigjen e ti nga gazetarë dhe nga gazeta. Dhe është hera dytë në faktë gjermanisë, se me herët edhe Recep Tayyip Erdogan e pat paditi një gazetarë gjerman, një satirist ka qenë madje. Mirë po Gjermania pat paralajmëru që gazetarët tonë nuk dënohen për shprejet të tyre. Mendoj që ka patur edhe një deklarat të 7 shoqatave që kanë lidhje me mediat, që kanë qenë deklarimi i parë, por besoj se do kemi deklarime të tjera hapasapi. Kam përshtypjen se kryeministri trembet më shumë për gjymeve të tjera që do dalin se sa kësaj. Duhet që gazeta më e madhe evropiane, gazeta Bild, pra me tirazhin më të madh, pjesë e familjes Axel Springer, e cila ka Die Welt, ka edhe Der Spiegel, është edhe Bild, pra si rrodhen përgjimet deri atje. Mendoj që këtë duhet ta thoni ju më shumë se sa unë. Është shumë interesant, pra, është gazeta më e autoritetit. Sepse ju jeni, jo, po besoj unë që jeni afër botës medias edhe njohës edhe më i mirë se që jam unë. Mendoj që Shqipëria është kthyer në një problem të madh. Dhe nuk po flas për ato të cilët janë në borderon e Zotit Rama, nuk flas për ato lloj ndërkombëtarësh. Nuk flas as për ato të tjerë të cilët thon letrinat aty ku janë vetëm mos na krijojnë probleme. Po flas për ata njerëz të cilët e quen Europën si një njësi e cila do duhet të mbrohet. Po flasë për ata njerëz të cilët nuk mund të konsiderojnë do Shqipërinë si një vënd i cili eksporton vetëm krim dhe drogë sot. Është e pa mundur që të vazhdoj këshu Shqipëria. Një person i cili kryen me një projekt të caktuar kryen në mbjelljen me hashash të gjithë vëndit, se jo thjesht ti ke hequr dhe te po kryen një vepër të paligjshme, po ti ke kriminalizuar ekonomin për shumë e shumë vite. Dhe në fakt ajo ndodhi. Njerëzit hikën mbas kësaj sepse ishte pamundur që ti ktheheshin me aktivitetet normale. Pati luhatje të jashtëzakonshme të monedave të huaja, pati rritje të kriminalitetit të vrasjeve në vend, kriminalitetit të vrasjeve në shtetin fqinj me Italinë. Patën, ju e dini pastaj se sot përfitet vetëm për hashashin, por ne jemi kthyer në një nga ato vende të cilat jemi kthyer në vend në një vend nga vendet më të rëndësishme për trafikun e kokainës. Stje pse ishin pesfishuar eksportet e bananeve, sepse ishte një nga mënyrat e tyre të transportimit të kokainës. Jënë pesfishu importi i bananeve. Pra, ishin në shifra të çmendura ato që kemi parë të ndodhin kohët e fundit. Dhe tregtia e kokainës... Pra, ka spekulime që kokaina ka u futur përmes bananeve në Shqipëri? Jo, kanë qenë, bilës ka patur edhe një status të Zotit Berishat para pak ditëve, që tregonte se çfarë ndodhte në portin e Durrësit me importin e bananeve, që ishte një gjë jashtëzakonshme. Kapja e Toyota Yaris me rreth 10 milion, ishte vjedhja në rinas 7 milion euro brënda në barkun e avionit. Pra, po t'i kujtojmë sot, e dini ju që unë edhe kjo rruga, që Zoti Rama thoshte nuk kaloj atje sepse është rruga që është vjedhur, që ka shkuar edhe 10 milion euro kilometri, dhe që është një vepër shumë e vështirë, duke pas parasysh terrenin shumë malor të asaj zone, ndërsa sot rruga Milot Baldrene, cila nuk është një rrugë kaq problematike dhe nuk është një rrugë e këtyre standardeve, ka shkuar rreth 23 milion euro. 23 milion euro kilometri. Vetëm zgjerimi i Unazës së re ishte 2 kilometra, ishte 54 milion. Aja që anë rrugë. Dhe tenderi, jo, ka ngrirë për moment. Ka ngrirë për moment. Po, dhe tenderi e fitoi një djalë 26 vjeç sportelist në një hotel, i cili na del sot që kanë falsifikuar dhe letrat e departamentit amerikan të tregtis, sepse kanë sjell letra falso, sigur kishin... Po sigurisht ideali ka qenë vetëm mburoja, absolutisht, po, absolutisht vetëm një cover, dhe sigurisht janë të përfshirë, por në kundërshtim dhe në shkelje të hapur gjithë lloj procedurave. Askush nga shtetarët nuk ka shkuar në prokurori, nuk është pyetur nga prokurori, ndërkohë që sot i ketë mbushur burgjet, komisarët e policisë, me protestues dhe arritën kulmin, marrin dhe ato të cilët flasin televizor kundër. Biles, sot që do them unë që ne do rezistojmë me çdo kush ditën e diel, ka shumë mundësi që këto ta konsiderojnë një vepër shumë të rëndësishme, në Shqipëri kemi përfunduar në kohën, jo në kohën e Ramizalis, në kohën e Enver Hoxhës që thoshte edhe propaganda është problem. Të na dënojnë me nenin 55 për propagandë kundër qeverisë. Me thënë, deri këtu ka mbritur marria e këtyre njerëzve që janë mun krye dhe këtyre marrinave tjera të vogla cilët marrin urdhër nga i pari. Pra, ju mendoni që të zgjedhjet e ditës diel, jemi dy ditë larg prej zgjedhjeve
zgjedhjeve, nëse mund të quhen zgjedhje, mirë po pushteti, jo pushteti, elektoratin në Shqipëri është i ndom 50-50, nëse i kemi parasysh ato zgjedhjeve të fundit me kesh përdërime që mund më ndodhë. Mirë po ajo që ka është opozita PD, IU, LSI edhe PD, i kanë dikun 750.000 vota, nëse nuk ka bëj, ka që ka dhe Partia Socialiste. Pra, është ndonjë ndysh, a ka shpresë për Shqipërinë? Tani Berat, këtu nuk duhet në ju po flisni për votat e partive politike, po ndërkohë mos harroni që ka një rritje të jashtëzakonshme të opozitës, se nuk është njerëzit nuk janë më njerëzit që shikojnë se çfarë ndodh për ditë. Edhe sigurisht që ka një rritje të revoltës brendshme dhe një rritje të dëshpërimit. Nga ana tjetër po ju them edhe faktin që sigurisht që do ketë, nuk do jetë një proces i paqë. Po nëse do duan që të bëjnë një proces zgjedhje brenda Partisë Socialiste, le të zgjedhin si kryetar të Partisë Socialiste për zonat ku janë këto njerëzit, sepse që të kesh zgjedhje, do duhet të kesh një dekret presidenti. Në 30 sa bashkia është vetëm një kandidat po më duket. 32 me sa di. 50%. Po po thuaj se në 36 më shumë se sa 50% ka vetëm nga një kandidat. Po edhe këto që janë nuk janë kandidat normal, kanë kandidat më tepër janë më tepër kandidat le të themi honorifikë, se nuk diskutohet. Besoj unë që në qoftë se do duan të vazhdojnë që të shkojnë vetëm, atëherë është e kotë, mund t'i kishin nominuar, t'i kishin emëruar dhe do kishin më kollaj, mirë ato në ligj në parlament, aty e kanë. Ata që janë më neutral në këtë krizë, me cila, si më thonë, një numër i tyre kanë problem, thojnë, a është kjo opozita alternativa? Pra, a është zoti Bosha, zonja Krymodhi, opozita duhur në Shqipërisë. Shika, nëse i ka qenë pjesë e partisë bashkë me Partinë Socialiste, ka qeverisë deri në zgjedhjet e fundit. Dhe për hirë të vërtetës ka mbajtur një ekuilibër goxhat madh, sepse kur do të shkonte të çmendurisë deri në fund, nuk e kalonte dot edhe për shkak të faktit që kishte frena aso kohë nga LSI-ja. Por kjo s'ka asnjë rëndësi. Atë që dua të them unë është fakti që sigurisht që ka një ecje të njerëzve. Ka edhe një reflektim personal, se absolutisht nuk mund t'i thuash dot. Por këtë ndjenjën që këto nuk bëjnë të gjithë, edhe jemi ne ose edhe paqen ato, jemi nuk bëjnë asnjëri nga këto. Kjo çon ujë vetëm në mullirin e Edi Ramës, askujt tjetër. Nëse themi që këto nuk bëjnë, atëherë je prapë ke Edi Rama dhe e lëm këtu, domethënë sepse këto janë alternativat e sotme. Nga ana tjetër, ka një rritje të jashtëzakonshme të opozitës, se nuk është më opozita para ca kohësh që nuk mbushte dot një shesh. Sot mbush bulevardin nga fillimi në fund, bulevardin e Dëshmorët e Kombit. Dhe çfarëdo që të thonë për Ulzim Bashën, arriti më së fundi që të rritë e vetë të rriste dhe partinë e tij në fund fare. Unë kam qenë një nga njerëzit më kritik, me mbarguar nga Partia Demokratike pas mos marrëveshjeve shumë të mëdha për mënyrën si bëhet politikë. 2017. Fati e tregoi që jo 2017, jam 2015. 2015. Ju keni qenë deputete deri në 2017. Po. Dhe fati e tregoi që kritikat e mia në fakt nuk ishin të pabaza për mënyrën se si u zhvilluan, por duke qenë të gjithë bashkë në këtë aksion opozitar, të cilin e ka koordinuar me kujdes dhe e ka mbajtur edhe me sforcë shumë herë zoti Basha, ne themi që ka një rritje personale, jo vetëm rritje personale, por ka edhe një rritje të opozitës përgjithsisht, se po nuk u rrit PD-ja, është e pamundur që ndryshoi fryma në vend. Partia Demokratike është një forcë shumë e madhe, do duhet që të gjithë ta japin, ta ushqejnë me besimin, ndërsa pastaj janë fasha të tjera të elektoratit, siç janë fashat që mbështesin Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, që janë njerëzit jo vetëm komunitetit çan, por ato që besojnë për çështjen kombëtare, sepse shikojnë një program më le të themi thellësisht me tone kombëtarist, me tone të forta patriotike, por jo vetëm thjesht për të folur, por me gjëra reale, siç mund të ishte për shembull, ju e dini shumë mirë atë që keni propozuar atëherë për heqjen e barierave doganore, për krijimin e një akademie të përbashkët shkencash që pastaj u tentuan kryeministra që ta thoshin do e bëjmë dhe s'bën asnjë gjë po prap. Pra kemi ne programi jon në fakt i gjithë PD-us titullohet veç një atë dhe është tamam për këtë që kemi një atë dhe le ta bëjmë realisht të bashkuar, jo thjesht flasim marrëzira që ti prishim punë njëri tjetrit dhe të prishet punë të asaj që me kemi ngritur me mund deri tani, po të lehtësojmë punën dhe ta bëjmë të bëjmë mundur që të kemi dy vende të zhvilluara të cilat bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Por rreziku është me cilat që dillen të dielën shteti shqiptar ta prek fundin, pra të kthehet edhe një herë mbrapa, pa dashur me fajsu opozitën për këto, sepse gjitha këto që u than, përgjimet, gjitha këto janë evidente, pra ka bazë mjaftueshme, mirë po
A nuk është e gatshme Shqipëria dhe komunizmi ka rënë në vitin 1992 në zgjedhjet e para atje që në mojt, pra me gjetë një pikë të konsensusit jetike, pra me shpëtu shtetin shqiptar. Shiko, për mendimin tim, lëviza presidentit ishte tamam për këtë, për t'i dhënë mundësi, për t'i dhënë hapësirë që të mbrieshte në një konsensus, sepse në fakt ajo që i dha një komandare shpëtimi ishte për kryeministrin, ëh, që të ulesh edhe të gjente një formulë që të përfshihej edhe opozita. Nga ana e ti, a i tha, unë nuk e quj se qa keni bërë tjetër, bëri ca marzirë nga ana juridike, qoj të KQZ-je, qoj një, nga të me thënë, ca histori që nuk i bina së fëmijët sot, jo më njëri e cili ka një pozitë shtetërore, dhe bërtet në çdo sallë, dhe tashmë ka cekur fundin dhe me jargonin, dhe me leksikun e ti, e ka fthyes dhe poshtrues, që unë nuk di se si Zoti Basha nuk i kthehet në një ditë dhe ti numroj ashtu si që meriton, në fakt. Se kur të gjoja dje se qëfar lomotiste, të shërë nuk ka mundësi që njëri normal të flasë për kërëtarën opozitës të gjithë. Po të ma kështë ndodhër mund, nuk e di se që të kështë bërë përse. Se dje që unë nuk është se duroj shumë këshu rast, është këshu që... I këmi po dhe rastin me batën ha gjithë me studin e opinionit. I shika, të bësh debat për idejt është ndryshe, po kur shikon stilje thyese për balë, qërë rrugaqërore për balë, njerëzit të reagojnë, edhe duhet ta mësojnë mirë këtë gjë. Duhet ta mësojnë mirë nga i pari këtë i fundit. A komunikuat pas emisionit me Bazon? Absolutisht, jo, jo. Jo. Absolutisht fare. A kishit ndërmend vërtet me godit me gota, apo ishte vetëm reagim impulsiv për momentin aty? A morët reagimin nga Kosova? Shumë. Okay. I falenderoj të gjithë, në fakt, ato që më kanë çuar mesazhe, mesazhe të tjerë zakonshme për shtetin, i falenderoj të gjithë. Edhe atyre që si ka pëlqyer përsëri. Do besoj unë që do më mirë kuptojnë, sepse njëri nuk mund të sillet dot njëherë sikur i din të gjitha dhe pastaj të sillet në mënyrë rrugaçërore ndaj kujdo bashkëbisedues i qoftë. Për motiv kur janë gratë pastaj përballë që këto nuk i durojnë dot fare, pastaj se kanë dhe këtë sjelljen prej sjelljen diskriminuese në kështu rastesh, edhe tentojnë të kalojnë në biseda thyese. Një gjë e tillë nuk do ndodhi me mua, sepse në këtë rast ishte një veprim instinktiv. Okay. Por le të themi që kthehemi edhe te diellja. Pra, nëse ndodh çmenduria, pra në kuptimin e Partisë Socialiste që megjithatë ai nxjerr qytetarët te kutitë e votimit, pra do të ketë rezistencë. Çka do ndodh hënën, pra, a do të jetë ose institucioni presidentit, a besoni që presidenti me jeta do të vazhdojë të qëndrojë aty? Apo absolutisht pa. Do të vazhdojë presidenti qëndroj. Do vazhdojë të qëndrojë, madje është pushteti vetëm që ai nuk ka kapur ende. Vetëm presidenti nuk ka kapur ende. Dhe prandaj vazhdoi tani të filloj procedurën, gjoja për shkarkimin sepse ajo është një marrëzim vetë, nuk shkarkohet ata gjykatën kushtetuese. Dhe në fakt presidenti nuk ka bërë asnjë shkelje kushtetuese në këtë rast, nuk ka si gjykatë kushtetuese që ta gjykojë për këtë çështje, por vazhdon të shpresojë se thotë do kap vetingun, do kap gjykatësit, kur ta ndërtoi gjykatën kushtetuese mbas një viti, mbas dy vjetësh të shkojë prapë. Por nuk është kaq e thjeshtë saç e mendon, është një lëvizje më tepër demagogjike dhe siç thot ai se është kaq i cekët sa thot politika është lloj shau, jo mor jo zotri. Politika është zemër, është përkushtim, është punë e përditshme, është edhe gabim kur i bëm padashje, po është e vërtet, nuk është lloj shahu. Nuk është lloj shahu se po shkatron njerëzit, po shkatron një popull të tërë për hir të vanitetit dhe për hir të një tendence të vetëndjerit. Kjo është çmenduri sepse nga ana tjetër edhe ne shqiptarët nuk mund të jemi popull që nuk ndërtojmë asnjë lloj filtri ndaj këtyre lloj fenomeneve dhe t'i japim eksponentëve të tillë kaq shumë pushtet. Na ndodh që nuk kërkojmë lidera normal. Kur themi për shembull Zoti Basha mirë, po se është kështu, kaq i fortë, akoma më mirë që s'është kështu. Le të jetë lider normal, edhe ky gabon normalisht paktën, se nuk ka bërë pak gabime as Basha, ka bërë shumë gabime. Marrëveshjet me Majt është një nga skandalet më të mëdha, është një nga gabimet më të mëdha të bëra që ja dhuroi pushtetin Edi Ramës. Pa çka se pastaj asnjë nuk mund të imagjinoj dot që ti do shkosh do po më ndoni pra të pas rezistencës në tend dhe afrimit tim me Romën, i cili kushtoi shkelja e kodit zgjedhor. Mos bërja një fushatë eficiente, pra patit aty, besoj se është një tematikë e kaluar, po që gjatë këtyre dy ditëve Zoti Basha do të mund të thyhet prapë edhe ta bëjë një pakt me Romën, apo ja. Tash është do të ishte vetvrasja më e madhe politike. Ja. E kryme ndonjëherë. Ja, nuk do të bëj. Kjo opozit, po. Që të flasun garant për Luizin Bashën, është një gjë shumë e fortë, le të themi, për opinionin shqiptar, sepse dihet që kam qenë një nga personat cilët e kam kritikuar haptazi. Por nuk ka si logjik kjo që flasim. Kjo opozicë është tash, a besoni që në zgjedhjet e ardhshme kur do të mbahen aty, do të shkojnë me një listë përbashkët, pra do të ketë një unifikim të opozitës apo do të shkojnë si? Jo, sistemi është i tillë që nuk sistemi është i tillë që secili do duhet të ketë listën e vet, dhe partitë interesojnë më shumë që të kenë listën e tyre.
edhe për faktin se mbledhin më shumë vota me këtë mënyrë. Pra, nëse ndjehemi thjesht me një listë, atëherë do ishte më e vështirë krijimi një rezultati pozitiv. Ne besoj unë që do duhet që të kemi të gjithë listat tona. Pushtetin e ka Partia Socialiste, që nominalisht Partia Socialiste do duhet supozoj që të ishin parti që do janë shumë asociale, shumë ata afërta, shumë ma... Pra, në favor të shtresave që janë ma në nevoj. Ajo që po ndodhë, në fakt, është një çudi shumë e madhe, se ne kemi një të majt e cila nuk është e djath, po vepron si një thjesht si... Parti oligarkike. Parti oligarkike. Pra, nuk ka asë një politikë sociale, nuk ka asë një vepër sociale, ka vetëm parat bugjetit të cilët i tenderojnë dhe i fusin duke ja dhën klientëve tyre, po jo për tani, për 15 vitet e arshme. Është kontraktuar buxheti i shtetit për 15 vitet e arshme, dhe janë të gjithë borxhe që i kemi të gjithë në kurriz. Pra, sot lind një fëmijë me rreth 4.000 euro borxh çdo fëmijë që lind, pra, deri këtu kanë mbritur borxhi publik. Dhe ndërkohë, mund të mos ishte asnjë gjë, por një ekonomi si Amerika apo si Japonia, po ne nuk jemi ekonomi që prodhojmë kaq shumë. Nuk kemi ekonomi që kemi forcë madhe prodhuese, ne kemi më tepër ekonomi shërbimesh. I kërkojmë dhe i themi kush është, ja kanë kërkuar gazetarët dhe i kanë pyetur kush është investimi që ke futur në Shqipëri, dhe nuk dinë thot, ndërkohë që ka vjetra biznese të cilat mbyllen, sepse kemi një klim krejtësisht jo të favorshme për bizneset e huaja, klim pasigurie të thellë, klim problemesh me tarifat dhe me taksat, pra është një ekonomi e cila po gryen veten sot. Janë disa biznesmen, mirë po, ajo që ka, po mënej disa biznesmen fuqishëm, që... Se, më falë, edhe këtë, sepse më thatë që është një parti e majtë. Në fakt, është një parti e majtë e cila po sillet si një parti oligarkika, se djathë, më thëmë, dhe ndërkohë, kur ishte djathë, në pushtet, ishin... Po ka që djathë nuk ka qenë asë Pinocheti në kilë, pra në kuhën e... Nuk ka qenë ka që djathë në timin... Po nuk janë djathë. Janë thjeshtë, kanë kryuar ato juntën e tyre të përzir me krimin dhe me financat, dhe thjeshtë ndajnë plaçkën. Pra po flasim për një band kriminale, nuk po flasim më për politike, kemi te kaluar. Kjo është një sistem para politik, nuk është një sistem politik kjo që flasim. Si është gjendja medjave me cila në Shqipëri? Besoj që edhe këtu jeni ju profesionistë. Pa ka shumë po, mirë pa, ja që ka bjenë si Kosovë është pak ma ndryshe, me pak prej ashtime që kanë orë nga Shqipëria si... Për këtë nuk ju falenderojmë shumë. Ka një prurje që është devijim. Kemi sjell një model jo të mirë. Po, mirë po, ajo ka debate, mirë po, mënyra se si transmetohen lajmet, mënyra se shpërndahen informatat është shumë jo proporcionale. Opozita është inekzistente në lajmet qendrore, ndërsa pushteti i dërgon lajmet e montuara në studio televizive. Është më e vogla. Kjo është më e vogla që thoni jo. Nuk ka një kronik që të nxjerrë problemet e vërteta të cilat jetojnë shqiptarët. Ti dëgjon lajmet sot në televizionet kombëtare, të cilat manipulojnë sa të munden edhe me pjesën ndërkombëtare, dhe ty duket sikur jeton në një republikë tjetër, nuk jeton tek ai vendi që je. Pra, në një farë mënyre është bërë kapja e televizioneve të mëdha, edhe kjo është një nga shenjat në fakt të degenerimit pushtetit, të kthimit të një diktature, kur kapet edhe pushteti i katërt, i cili është media. Në përmjet bizneseve të caktuar dhe bizneseve ndryshme që bëhet ndaj pronarve të mëdhenj të medjave, kanë gjetur dhe ato si një mënyrë që të vazhdojnë të bëjmë bizneset e tyre. Ndaj sot ka një heshtje shumë të madhe nga në medjave të më të rëndësishme, por për fat ka një eksplozion të rrjeteve sociale, dhe besoj unë se kjo është një nga ato që cilat do të konkurojnë shumë shpejt media. Si dorat e Zotit, kjo që mi ju rezistu forcave autokratike. Absolutisht, pa. E fundit, kryministri Rama me kryministrin Haradina i duke që janë në nivel 0 të komunikimit. Pra, vizita fundit e Ramas për 17 për ditën e shlirimit Kosovës, 20 vjetori, kaloj, si me thonë, me një heshtje totale. Ma dje, nuk dje ja kështë edhe përshëndetje me njeri tjetrin. Pse ndodhë kjo? Nuk arriti Rama që ta ketë në kontrol Haradinajn, apo si është e vërteta gjithë kësaj? Tani, sigurisht në marrëdhëniet e tyre ato i din, po nga ato që kemi perceptuar nga mediat, ka qenë një qëndrim, jo vetëm shumë jo korrekt, po një qëndrim problematik i treshës së famshme që ishte Rama, Thaçi dhe Batoni, të cilët morën për sipër që të negocionin kufit e Kosovës, dhe kjo ishte para. Dhe për mëtej, ishte deklarata e Zotit Haradinaj, kryeministit, i cili deklaronte se kishte patur një presion të hapur nga kryeministrit të Shqipërisë, madje dhe jo të bërë ngjyrë shqipe, po që ta dëgjonin ata të tjerët që ky po i fliste që ta hiqte taksën. Po në Berlin. Dhe unë nuk di të them asgjë më shumë se sa unë jam Ramushin. Okej.
Me Sila, shumë faleminderit që ishit në Pressing. Ju faleminderit dhe juve, zoti Puzhala. Presim që t'ju kemi sa më shumë pranishëm në për emisionet, tani dhe ju jeni një personazh opinionist i cili keni zënë vend në median shqiptare. Dhe mendojmë që është një nga ato gjërat shumë të rëndësishme, sepse na sillin më afër njëri tjetrit. Edhe unë në shumë raste mund të kem qenë shumë larg politikës së Kosovës, ndoshta se sa asaj të Shqipërisë, po duhet të jenë korrektime që duhet i bëjmë brenda vetes. Pandeshëm. Ju faleminderit ju. Shikues dëruar, me ne ishte Mesila Doda, zyrtare Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Shqipëria, si sa më gjatë këtij emisioni, të dielën është një datë kritike, pra ka zgjedhje, por nuk ka zgjidhje. Shihim javën e ardhshme.